Pytje të bukur. Kam dy pytje. Përse u largova nga Shqipëria? Dhe dyta... Ha! Dhe dyta është... Prita, mbarojmë pytjen e parë njërë përgjigje. Të mbarojmë përgjigjen e pytjes parë dhe pasaj të vazhdojmë të dytën. Pa. U largova nga Shqipëria sepse... Si shumë shqiptar të tjerë, nuk isham mundësi të jetoja këtu. Kisha frikë. Edhe kur ke frikë, largohesh nga vendi në të cilin ke frikë. Pasaj kur rritesh, frika ikën. E kthehesh pra. Le, Paula, Alkita. Ta dëgjoj Ermali pak atë zërin të ëmbël? Po. Se Ermali një gocë të vogël kaq të mençur dhe të ëmbël si ti në Itali, se ka takuar. Kishte një pyetje tjetër. Kishte një pyetje tjetër Luna zemër? Do kthehem prapë tek ty. Jap ti hapin fjalën Paulës dhe po vi përsëri tek ty. Pyetja, kam një pyetje. Jo, do të bëj unë një pyetje një herë. Mendon ti që atje në Itali ka parë Ermali një vajzë kaq të vogël të ëmbël dhe simpatike dhe të zgjuar sa ty? Unë mendoj që një të dytë se ty nuk ka. Po, nuk ka. Nuk ka, Edi, nuk ka. Atë po mendoja. Ta mbaroj pyetjen pak Paula tani? Po. Jepe. Si undjeve ti ku fitove festivalin në Itali, në festivalin në Saremos? Në Itali dhe a bëre festë madhe? Undjeva shumë mirë, u gëzova shumë. Isha shumë krenar, sepse jam shqiptari parë që fitoi festivalin e Saremos. Në vazhdim të kësaj kisha një pyetje. Edhe festë madhe nuk bëra shumë, se kur mbaruan gjithë intervistat e tjera ishte ora 3 natës edhe kisha një gjumë të jashtëzakonshëm. Kështu që janë gradi shka dhe vajta fjeta gjumë. Gjithë më thoshin, po ti nuk mund festë. Në mund festën e bëra. Fitova dhe tani parova punë. E di çfarë kam menduar gjatë kohës që të shija teksa performojnë në Sanremo, ndjeshe shqiptar apo italian atje? Si ishte ndjesia? Besoj krenar për të dyja shtetet. Kur isha në Eurovision e ke fjallën? Kur ishe në Eurovision, po dhe kur isha në Sanremo? Kur isha në Sanremo, atje ishte me vështirë. Ishte me vështirë se si vitin e kaluar, edhe këtë vit e ndjeja një përgjësi më të madhe, të dyfishme, se nuk prezentoja vetëm, po një vënd tjetër, gjithë, mduke vetja si kur të prezentoja gjithë Shqipërinë. Edhe... Nuk doja të shgënjeja asë një. Edhe më duke shumë e vështirë. Edhe që vitin e kaluar, që më bajti shumë mirë, arrita i treti, fitoha qmimin e kritikës, unë busha me shumë krenari. Edhe gjitha intervistat që bëja, ku shkruaja këngë në fillim, kënga e autorit Ermal Meta, kënga e autorit Ermal Meta, kur shkruaja për të tjerë. Në fillim, pasaj, kur fillova të këndoja, në fillim, kantautori italo-shqiptar Ermal Meta, tani shkruajnë kantautori shqiptar Ermal Meta. Sa bukurë? Një gjë është e sigur që zemra jote është përgjysën. Gjysë në Itali dhe gjysë pa kam betur me siguri këtu me Shqipërinë e lidhur. Po, se unë të them gjithmonë që unë jam si një pemë, që rënjët i kanë Shqipëri dhe gjethet i kanë Itali. Luna, pyetjen e dytë. A do ta bësh një këngë në Shqipë? Kam bërë një dy këngë në Shqipë, po edhe unë duhet të stërvitem pak në Shqipë, njësoj si shoku jotë. Sepse kam filluar të shkruaj muzikë që kur isha i vogël, po e fillova në italisht. Po me siguri do bëj këngë shqip. E kam në plan të bëj një këngë shqip për diskun që do bëj vitin që vjen. Shumë bukur, e presim me përshëri një këngë në shqip në Ermali. Martin, jep një pyetje të bukur. Në fillim, kam një gjë që dua të më bësh për mua. Mu të shkruash emrin dhe mi emrin. E ke fans të zjartë. Këtu e emrin, të umbjem. Po thua emrin dhe mbi emrin, se nuk ta di. Si e ke emrin ti? Martin Platon Kalari, pa emrin në babajt. Oke. Da, kështë. Falim dhe. Udrok. Pyetja e parë.
çfarë të pëlqen më shumë në Itali? Përveç makaronave, se makaronat i kanë qef të gjithë. Më pëlqen... Makaronat i të përveç të ti? Ah, okej. Okay. Pizza? Pizza? Po. E di unë që edhe pizza është pikur në Itali. Po, në Napoli. Po. E quhet Margherita sepse u bë për mbretëreshën që kishte emrin Margherita. Prespa. Avila! A u mërzite shumë kurioria italiane i dha 0 pikë Shqipërisë tek Eurovisioni? Po, u zhgënjeva. Isha pak i zhgënjur edhe them të drejtën. Po mirë. Bërat e qik shërë me një dy që ishin atje. Po mirë, të pak të nëse nuk do kishe fetuar të Shqipëria, kush do mendoje ti se ishte lojtari i fort aty? Unë mendoj se ishte Qip. Po, Qipro ishte i fort edhe kënga e Danimarkës nuk ishte e keqe. Po këngëtari që atje këndoj më mirë ishte Ugenti. Ai këndoj më mirë se gjithë. Kushtoj tipit e të gjitha medjeve fakti që për të parën herë një moment historik tre shqiptarë përfaqësonin Shqipërinë në tre dimensione të ndryshme. Ishte shumë interesante, në fakt. Po, shumë. Dhe ishit një treshe e fortë. Shumë bukur.